Por deri në gjetje në një zgjidhje për target, krye negociatorët takojnë në Bruxelles. BE shtyn votimin për liberalizimin e vizave. Von Kram në reagon ashpër e quan të papranueshëm vendimin për heqjen nga agjenda. Qeveria miraton projekt ligjin për paga, shfuqizon vendimin për rritjen e pagave të prokurorëve dhe gjyqtarëve. Këshilli gjyqësor dhe ai prokuroriale reduktojnë shërbimet në gjykata e prokurori, pezullojnë bashkëpunimin me qeverinë. Të ndërruar shikues, mirëmbrëma. Edhe pak orë kanë mbetur deri në afatin 48 orësh të pranuar nga qeveria e Kosovës për të arritur një ujdi lidhur me çështjen e targave, para se të nisë gjobitja e shoferëve me targa ilegale në pjesën veriore të Mitrovicës. Në përpjekje për të gjetur një zgjidhje, sot në Bruxelles u takua krye negociatorët e Kosovës edhe Serbisë. Për më shumë mollësi nga ky takim do të lidhemi me korrespondentën tonë atje Gjeraçina Tuhina. Gjeraçina, përshëndetje. A ka ndonjë sinjal në drejtim të arritjes së një ujdie mes palëve? Mirëmbrëma, Fadile. Sinjale natyrisht nuk kam, që këto takime mbahen prapa dyrve të mbyllura, por vetë fakti se akoma po vazhdon takimi, cili kishte nisur në orën 3, se Miroslav Lajça ka arritur që palët i ulë në të njëjtën tryezë, përkatësisht është po zhvillohet një takim trilateral. Megjithatë, shikohet inkurajues nga aspekti evropian. Për momentin është një lloj pauze e këtij takimi, me që palët duhet të konsultohen me kryeqytetet respektive, kështu s'pa ku thonë disa burime, për të kthyer prapë në tryezë të negociatorëve dhe për të vazhduar bisedat. I vetëm informacion zyrtar vjen nga Miroslav Lajçak, i cili pas dite postoi në llogarinë e tij në Twitter një fotografi të përbashkët, ku tha se shpreson se sonte do të arrihet takimi, do të arrihet marrëveshja në mes të Kosovës dhe Serbisë në mënyrë që të hapen rrugët për vazhdimin e procesit të normalizimit. Mos harrojmë se ky takim po zhvillohet vetëm 2 ditë pas një takimi të dështuar të liderëve, i cili u mbaj të hënën e kaluar, ku nuk kishte kurfar pajtimi sa i përket targave apo mënyrës si të shkohet tutje, ndërkohë që sonte dhe s'ka dhënë fati shtesi 48 orëve për gjobitjen e pronarëve të automjeteve me targa ilegale serbe, andaj pomëtohet që të bëhet gjithçka në mënyrë që të gjendet një zgjidhje, siç thonë këtu, në frymën evropiane. Gjeraçina, ndërkohë sot vjen një lajm jo i mirë për vizat. A ka kjo lidhje me dialogun? Gjithmonë është thënë se procesi vizave nuk është i lidhur me dialog, marë parasysh se kjo është një proces krejt teknik dhe indarë, mirë po marë parasysh se Brukseli praktikisht i ka vetëm vizat si karot një kosisht dhe si shkëp ndaj Kosovës, dhe faktit që presidenca Çeke ka arsuetuar mos dorëzimin e dokumentit për miratim, duke u arsuetuar në situatën në veri, atëri vje se gati edhe formalisht po bëhet një ndërlidhje implikim në mes të dialogu dhe të vizave, dhe është hera e parë që kjo po ndodhë. Presidenca Çeke në një letër dorëzuar ambasadorve të shteteve antare të bashkimit evropian, u kishte thënë se duke marë parasysh situatën politike në veri, nuk duket ideale hedhja në agendë gjatitës së sotme e tekstit për vizat. Mos harrojmë se ambasadorët kanë pasur sot që me pikën A, pa asnjë diskutim, vetëm të miratojnë tekstin e aprovuar gjatitës së djeshme për vizat, i cili hyrje në fuqi të lëvizjes së lirë për qytetarët e Kosovës e ndërlidh në njërën anë ETIAS, por jo më vonë se 1 janari në vitit 2024. Ishte kjo diçka e miratuar në nivel ekspertësh, do të duhej të miratuar i sot në nivel të ambasadorëve dhe më vonë të nisshin procedurat, në vërtet të vazhdonin procedurat legislative relevante drejt marjes së vendimit. Tani presidenca Çeke ka thënë se kjo po shtyhet për takimin e radhës të ambasadorëve që mbahet një javë më vonë, më 30 nëntor, mirë po, nuk ka asnjë garantë se njëta do të ndodhë, marë parasysh se njëherë u hoqim nga agenda. Atëheri bie se me të vërtet tani, gjysëm formalisht, apo plëcërës formalisht, progresin në dialog do të përcaktojë dhe progresin në liberalizimin e vizave. Ku qëndron problemi kryesor, është se presidenca Çeke ka bërë çmos në mënyrë që të gjitha procedurat
të përfundojnë deri në fund të këtij viti dhe më pas vetëm të pritet hyrja në fuqi e vendimit dhe sa më shumë që të shtyhen këto gjëra, atëherë edhe kalendari punon në disfavor të procedurave relevante, të cilat sado që mund të shpërshpejtohen, nuk mund të anashkalohen, andaj edhe në këtë kontekst edhe kalendari nuk është aq në favor të interesave të Kosovës në kuptim të liberalizimit të vizave. Sido që të jetë, edhe nëse hidhet në votim e 30 nëntor, akoma ka kohë, koha është e shkurt, mirë po akoma nuk është e pamundur që gjithçka të kryhet deri në fund të dhjetorit. Mirë po, nëse vazhdohet me tensione, atëherë mbase prapë do të ndodhe njëjta çfarë ka ndodhur sot, mos të hidhet në votim dhe kjo e komplikon dhe e rëndon procedurën në aspekt të kalendarit, në aspekt kohor. Gjeracina, të falenderoj shumë për këtë informacione. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, ka thënë se liberalizimi vizave shumë i vonuar dhe heqja nga agenda e këshillit është absolutisht e papranueshme. Von Kramon ka shtuar se liberalizimi vizave për Kosovën dhe dialogu i uthequr nga Bashkimi Evropian duhet të mbeten çështje të veçanta. Presidentja Vjosa Osmani ka pritur në takim ambasadorin e mbretërisë së bashkuar Nicholas Abbott, me të cilin diskutuan për marrëdhënie dypalëshe dhe rajonale. Sot pata një diskutim pozitiv me presidenten Vjosa Osmani për marrëdhënie dypalëshe dhe rajonale. Zgjidhja e çështjeve të menjëhershme është thelbësore që Kosova të arrijë qëllimet e saj avantgjata, ka shkruar Abbott në Facebook. Ndërsa, kryeministri Albin Kurti ka njoftuar sot kabinetin e tij qeveritar se çka ka ndodhur në takimin e para dy ditëve në Bruksel, aty ku nuk arrit ujdi për targat. Sipas tij, për targat në tavolin kanë qenë të propozuara 8 opsione, tre prej të cilave ishin të pranueshme për Kosovën, derisa asnjëri prej propozimeve nuk u pranua nga Serbia. Megjithatë, kryeministri nuk dha më shumë mundësi se sa u përket këtyre opsioneve, por theksoi se tashë tutje në Bruksel shkon vetëm për marrëveshje finale për normalizim me njohje reciproke. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka folur përsëri për takimin 8 orësh në Bruksel, të nivelit të lartë me presidentin serb Aleksandar Vučić e zyrtar evropian. Këtë radhë ai e informoi kabinetin qeveritar për takimin e para dy ditësh, i cili e rezultoi pa marrëveshje për çështjen e targave. Kreu qeveritar tha se propozimin e Borrellit e mirëpriti me që paraqiste një bazë të mirë për diskutim. Por sipas Kurtit, diskutimi filloi të marrë kahje tjetër duke thënë se krye diplomati Borrell ishte ai që fatkeqësisht e ndryshoi premisën e negociimit. Filloi të insistoi në një marrëveshje që adreson vetëm masat e mirëbesimit, pezullimin e gjobave për targa. Qëllimi i madh u hoq nga agjenda. Nevoja urgjente për propozimin evropian me mbështetje franko-gjermane u zhduk nga tavolina, duke u përshtatur qëllimit të Serbisë, presidentit së cilës kishte ardhur në Bruksel, jo për propozimin e bashkimit evropian, po për targat. Matej Kurti foli për kërkesën që të arrijet marrëveshja gjithëpërfshirëse për normalizim, më së largu deri në mars të vitit 2023. Këtë afat Kurti tha se nuk e ka shkruar ai, por Brukseli. Në ftesën e Brukselit, draft statement, që synohej në fund të bëj publike, është paragrafi ku thuhet që bisedimet përfundojnë në mars në vitit 2023. Andaj unë kam shkuar. Po herë të parë kemi afat. Ndërsa ministri i punëve të brendshme Gjelal Sfeçla foli për situatën në veri të vendit për të cilën tha se është e tensionuar. Jo për shkak të institucioneve të qeverisë të Republikës Kosovës, jo për shkak të vendimeve të qeverisë Kosovës, jo për shkak të legalitetit apo legitimitetit të këtyre vendimeve, po për shkak se ka një paknaqësi të strukturave ekstremiste kriminale atje. Ndërkohë, policia e Kosovës në veri të Republikës, që nga vendimi për qortimin e të gjitha tyre që ngasin vetura me targa ilegale serbe, ka shpërndarë rreth 2000 fletë qortime. Ndërkohë, Kosova tashmë ka vendosur të aplikoj për antërsim në BE para fundit të këtij viti. Kjo u bë ditur në takimin e Komisionit Qeveritar për antërsim në BE, i cili u kryesua nga kryeministri Albin Kurti.
Gjatë këtij takimi u diskutua për situatën gjeopolitike dhe zhvillime tjera relevante, derisa Komisioni konfirmoi përkushtimin dhe orientimin e vendit për integrim evropian dhe miratoi qëndrimin zyrtar të Republikës së Kosovës për aplikim në Bashkimin Evropian para fundit të këtij viti, njofton qeveria. Ndërsa qeveria gjermane është prehur e zhgënjur që kryeministri Kurti dhe presidenti Vučić nuk arritën ujdi për një zgjidhje të krizës aktuale. Zëdhënësi i qeverisë gjermane, Stefan Heberstreit, në konferencë për medie ka thënë se është mirë që qeveria në Kosovë ka vendosur që t'i pezulloj për 48 orë maset ekzekutive për vendosjen e gjobave, duke i bërë thirrje qeverisë së Kosovës që të mos ndërmarrë ndonjë masë ekzekutive që ka të bëjë me shkëmbimin e targave, në mënyrë që të mos pengojë një zgjidhje të qëndrueshme. Përshkallëzimi aktual të regon edhe njëherë se sa urgjent është progresi ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për të arritur një marrëveshje gjithë përfshirëse mes dy shteteve, ka thënë zëdhënësi i qeverisë gjermane. Apeli ynë për qeveritë të dy vendeve është që të angazhohen në mënyrë konstruktive për dialogun, ku në agjendën e dialogut duhet të hyjë edhe asociacioni komunave me shumicë serbe, thotë Heberstreit. Nga në tjetër, opozita në Kosovë ka bërë të ditur se do të mbështes Kurti në përballje me Serbin nëse veprimet të bëhen në bashkërendim me Shëbat, sidomos për te kalimin e gjendjes së fundit të krijuar. Zhvillimet e fundit politike dhe kërkesa e kryeministrit Albin Kurti për mbështetje ndërkombëtare, por edhe brenda vendit për arritjen e një marrëveshje normalizimi me Serbinë me njohjen reciproke në qendër, janë komentuar nga krerët e partive opozitare në vend. Kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku tha se Kurti dhe qeveria e kanë mbështetjen e LDK-s, derisa ajo është në një vijë dhe koordinim me Shëban. Në përballje me Serbinë jemi bashkë, dhe në përballje me Serbinë jemi bashkë dhe të fuqishëm përderisa i kemi aleatet tonë në krah. Pa ta asnjë marrëveshje nuk është e mundshme. Unë du të besoj që qeveria Kosovës do të gjej guzimin e vetë që dëgjoj aleatet tonë e të arrijë një marrëveshje që ka përcej nga gjendja tanishme e ta ankoroj Kosovën në familjen euroatlantike. Duhet të besoj që dhe gjatë ditës së sotme, pra të jetë koordinuar ngushtë me SBA dhe të arrijë një gjë të tillë, nuk do të jetë turp për askënd nëse arrihet marrëveshja. Ndërsa kreu i AK-s Ramush Haradinaj përmes një postimi në Facebook, tha se zgjidhja më e mirë do të ishte pranimi i kërkesës amerikane në kohë. Haradinaj po konsideron se pas zgjidhje për gjendjen në veri të vendit, situata është keq dhe drejt për shkallëzimit. Ambasadori amerikan në Beograd, Christopher Hill, ka deklaruar se çështja e targave duhet të shtyhet edhe për një vit. Sipas tij, rajoni ka nevojë për qetësi dhe duhet të jepet shanse dialogut. Para skadimit të afatit të ri për fillimin e shqiptimit të gjobave për atyre që nuk i kanë ri regjistruar veturat me targa RKS, ambasadori amerikan në Beograd, Christopher Hill, ka kërkuar që çështja e targave duhet të shtyhet për një vit. Unë mendoj se çështja e targave duhet të shtyhet të paktën për një vit dhe dialogu t'i kushtohet zgjidhjes së çështjeve të rëndësishme. Ne kemi nevojë për një rajon që do të qetësohet, tha ambasadori Hill, duke theksuar nevojën për zgjidhje afatgjata. Duhet një perspektivë për të ardhmen e serbëve që jetojnë në Kosovë. Njerëzit duhet të dinë se si do të jetë jeta e tyre. Në të njëjtin kohë, Kosova duhet të ketë perspektivën e saj të pozitës ndërkombëtare, tha ambasadori Hill, duke folur për media në një ngjarje në Institutin e Gjenetikës në Beograd. Ndërkaq politikanë në Serbi konsiderojnë se bisedime duhet të vazhdojnë derisa të gjenden zgjidhje kompromisi. Vendosja e gjobave është një akt i papranueshëm, i cili, si që shohim, është shtyrë për momentin, dhe kjo do të thotë se duhet një zgjidhje sistematike të cilën nuk e kemi, por kemi një shenjë se Shtetet e Bashkuara ka një rol vendimtar për të bindur paljen kosovare të jetë konstruktive, tha Stefanović. Ndërka Serbia ka bërë të ditur tashmë se nuk do të lëshoj targa me akronime të qyteteve të Kosovës. Presidenti Avjosa Osmani ka pritur në takimin në zyrën e saj përfaqësues të partive politike lidhur me caktimin e datës së zgjedhjeve të parakoshme për kuvendin komunal të Zveçanit dhe atë të Leposaviçit. Osmani ka dhënë se do të caktojë datën e mbajtjes së zgjedhjeve të parakoshme për kuvendin komunal të Zveçanit dhe atë të Leposaviçit brenda afateve ligjore.
ndërsa përvajsuësit e partive kanë thënë pas takimit se janë të gatshëm për zgjedhje kurdo që presidentja e cakton datën e mbajtjes së tyre. Për zhvillimet e fundit politike në veri është mbajtur sot një protestë e organizuar nga lista serbe. Protestuesit janë mbledhur në sheshin e Mitrovicës së Veriut, ku në duar mbanin pankarta ku kërkonin dalje nga getoja. Po ashtu serbët e mbledhur nga lista serbe kundërshtonin, siç deklaruan, terrorin e Kurtit. Ndërkohë edhe në Shtërpse dhe Greqanicë mbajtën tubime për mbështetjen e serbëve në veri. Vazhdojmë me informacionet të tjera. Qeveria e Kosovës miratoi sot projekt ligjin për paga, ndër më të diskutuarit gjatë këtij viti. Bashkë me këtë projekt ligj, u miratua edhe ai për zyrtarët publik. Në mbledhjen e qeverisë u shfuqizua edhe vendimi për pagat e gjyqtarëve dhe prokurorëve nga ish qeveria Haradinaj. Kurti arsyetoi vendimin e qeverisë duke thënë se me këto dy projekt ligje rregullohet administrata shtetërore. Qeveria e Kosovës u ka dhënë dritën jeshile dy projekt ligjeve, ati për zyrtar publik dhe ligjit të pagave në sektorin publik. Kryeministri Albin Kurti tha se pas një pune të gjatë të kujdesshme, këto dy projekt ligje po sillen për miratim. Me këtë rast qeveria shfuqizoi një vendim të ish qeverisë Haradinaj për rritje të pagave të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Kryeministri tha se vendimi qeveritar është i ligjshëm. Për të sjellë ligjshmërinë, plotësuam dhe ndryshuam vendimin e datës 12 shkurt 2020, me këtë pagat e gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Kosovës kthehen në lartësinë e rregullimit juridik më parshëm, pra para datës së hyrjes në fuqi të vendimit të vitit 2017. Kurti ka treguar se me projekt ligjin e ri presidenti e ka pagën vetëm 1.5 herë më të madhe se sa mjeku specializant dhe vetëm 3.21 herë më të madhe se sa një ushtari thjesht i FSK-s. Ndërko ministri punëve të brendshme Gjelal Sveçla, fase përcaktimi pagës me pëthuaj se 60 akte të veçanta, ka prodhuar mungesë të lartë të transparencës në shumicën e institucioneve. Më duhet të them se në qendër të kësaj reforme është fillimisht zyrtari publik, për të cilin jemi kujdesur që marrëdhënia e tij e punës të jetë përcaktuar mbi parime të qarta dhe garanca që i mundsojnë kryerjen e detyrave me lehtësi e profesionalizëm. Në konferencë me media, Sveçlës ju bashkua dhe zëvendës ministri i punëve të brendshme Bardhyl Dobra, i pyetur se a ka bazë ligjore vendimi për uljen e pagave për gjyqtarë prokuror. Dobra tha se vendimi sotëm shfuqizon një vendim të mëhershëm arbitrar. Ka qenë vendim i qeveris, vendim arbitrar qeveris në atë moment, andaj qeveria e sot në ka të drejtën të merë vendime për të shfuqizuar vendimet arbitrar. Me këto dy projekt ligje, si pas qeveris, nis reforma në administratën publike dhe vendosët regull në pagat e zyrtarëve publik. Këshili Gjyqësori i Kosovës dhe Këshili Prokurorial i Kosovës kanë pezulluar bashkëpunimin me qeverinë, duke thënë se do t'i kryejë vetëm shërbimet esenciale. Kjo erdhi pas shfuqizimit të vendimit nga qeveria që kthehen pagat e gjykatësve dhe prokurorëve në nivelin e vitit 2017. Ndjekim deklaratën e kryetarit të KGK-s Albert Zogaj. Në qoftë se qeveria e Republikës së Kosovës nuk shfuqizon vendimin e datës 23 nëntor 2022, numër 03-109, Këshilli Gjyqësor i Kosovës me datën 8 dhjetor 2022 do të vendosë për mosat tjera. Ky vendim i Këshillit hem fuqi sad me datën 23 nëntor 2022. Qëndrojnë faktin se vendimi i qeverisë për uljen e pagave të gjyqtarëve dhe prokurorëve të sistemit gjyqësor është në kundërshtim me Kushtetutën, është në kundërshtim me ligjet sistemore për organizimin e sistemit gjyqësor në Republikën e Kosovës dhe është në kundërshtim me parimet ndërkombëtare respektivisht me opinionet e Këshillit Konsultativ të Strasburgut për statusin e gjyqtarëve dhe pozitën e tyre. Prandaj në këtë kontekst Këshilli Gjyqësor i Republikës së Kosovës ka qenë i detyruar të marrë këtë vendim. Ndërsa Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës përmes një konference për media konsideron se dy projekt ligje të miratuara sot në qeveri kanë për qëllim deformimin e administratës shtetërore. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës konsideron se me miratimin e ligjit për zyrtarët publik dhe atë për pagat, qeveria e vendit ka vrarë shpresën e çdo zyrtari shtetëror. Shefi i grupit parlamentar të AAK-s Besnik Tahiri në një konferencë për media tha se qeveria ka për qëllim deformimin e sistemit të administratës. Sot
gjyqtar, prokuror, një numër i madh i gjyqtarëve publik janë në ethe dhe janë pa shpresë nga një ligj, nga dy ligje që në fakt janë smundja dhe virusi më i madh që i ka hyrë administratës shtetore tash 20 vjet. Ky ligj në aspektin menaxherial nuk do të arrijë të krijojë një administratë efikase, cilësore dhe eficiente në shërbime. AK vlerëson se ligji për zyrtarët publik nuk ka arritur të krijojë motivin e madh si instrument kryesor për rritje të cilësisë së shërbimeve në administratë. Ulja e pagave për sistemin e drejtësisë paraqet ndërhyrje në drejtësi dhe rrit potencialin korruptiv. Ky është qëndrimi i shoqërisë civile pas vendimit të qeverisë për pagat e gjykatësve dhe prokurorëve të Kosovës. Sipas tyre, vendimi është qartë si ndërhyrje në pavarësinë e gjyqësorit dhe është në kundërshtim me standardet e ndërtuara nga Komisioni Venedikut, sipas të cilit ulja e pagave të gjyqësorit mund të ndodhë vetëm në kushtet të një krize të theksuar ekonomike dhe financiare. Ndërkohë, Qeveria e Kosovës, përkatësisht Ministria e Arsimit, vendosi dje që të shkëpus kontratën kolektive me Zbashkun. Për këtë veprim, Zbashku ka paralajmëruar se do të paraqes padi duke e konsideruar të jashtëligjshëm. Edhe Asociacioni Komunave bën të ditur se ka kërkuar që kontratat kolektive të zbatohen. Derisa nga Instituti Edgar që merret me çështjet e arsimit, mbështetet të rinegocimin e kontratës kolektive. Vendimin për shkëputjen e kontratës kolektive nga Ministria e Arsimit, Sindikata Bashkuare e Arsimit po e shes si të paligjshme, madje paralajmëron se këtë vendim do ta dërgojë në gjykatë. Shkëputjen e kontratës kolektive nga Ministria e Arsimit e shohim si vendim jo të ligjshëm, për shkak se është bërë në anët në formën e njëanshme, do të thotë njëanshëm ata kanë shkëputur kontratën. E kontrata kolektive në shuruan vitin 2021 me ministrin Romlika në atë kohë, e definat qartë të dispozitat kalimtare formën e shkëputjes e kontratës. Shkëputje në kontratës kolektive të arsimit ishtë kryeministri Hoti, në kohën e të cilit ishte nënshkruar kjo kontrat, e quan marrëzi. Vendimi i gjykatës kushtetuese për qeverin Hoti e ka bërë të qartë se vendimet e asaj qeverie mbesin në fuqi. Ato vendime e kanë kushtetueshmërinë dhe ligjshmërinë e plot, sepse ajo qeveri është votuar me votat e deputetëve të Kuvendit të Kosovës. Ato vendime nuk mund të kontestohen nga askush me vendime dhe veprime politike. Në Asociacionin e Komunave bëjnë të ditur se kanë kërkuar që kontratat kolektive të zbatohet. Asociacioni nuk ka qenë kundër kontratave kolektive, por ka kërkuar se zbatimi i tyre të bëhet me mjete financiare cilat vijnë nga niveli qendror, sepse palë në shkruset këtyre kontratave kanë qenë në Ministrit përkatëse me sindikatat përkatëse. Instituti Edgar, që merret me çështjet e arsimit, e mbështet një ri negocim të kontratës kolektive. Sa është e lidhshme shkëputja e saj është diçka që do të vlerësoj gjykatat. Ajo që ka është të rëndësishme është që institucionet tona qeveritare së bashku me komunitetin e mësimdhënësve bashkarisht të negociojnë dhe dakordohen për ato kushte më të favorshme në punën e mësimdhënësve. Në vendim të Ministrisë së Arsimit thuhet se kontrata kolektive e arsimit nuk ka qenë e lidhshme, nuk është buxhetuar asnjëherë dhe as nuk është nënshkruar nga Ministria e Financave. Zyrtarë të Ministrisë së Arsimit nuk u janë përgjigjur pyetjeve të RTK-s se kur mund të nisë negocimi për një kontratë të re kolektive. Ndërsa nxënësit e 11 shkollave në Podujev ka kohë që procesin mësimor po e mbajnë pa ngrohje. Shkak për këtë është bërë shkëputja një anshme kontratës nga operatorët furnizues me lëndë djegëse. Në këto ditë, kur temperaturat kanë shënuar rënje, nxënësit e 11 shkollave në Podujev kanë betur pa ngrohje. Kjo vjen si pasojë e shtrejtimit të lëndëve djegëse, derisa shumica këtyre shkollave përdorin peletin për ngrohje. Drejtori i shkollës Shaban Shala, Nusret Ismaili, tregon për vështirësitë e zhvillimit të procesit mësimor pa ngrohje. Fatmirësisht, këtë muaj nëntor e kemi të pazakënt këtë vetë, sepse kemi një më të mirë, dhe kjo është fatmirësi për neve. Dhe ona tjetër është që në shkollën tonë së fundmi kemi përfituar një donacion nga banka botërore për izolimin e përgjithshëm të shkollës dhe renovimin e ngrohjes qendrore.
dhe është një shkollë e izoluar, sigurisht që ka nevojë që të ketë ngroje, por siç e dimë në gjitha vendet ka probleme me lëndjikse, sepse ka një shtrajtim të madhë kohën e fundit. Prindërit që po i sillnin fëmijët në mesim, nuk pranuan të flasin. Ndërsa, drejtori i arsimit në Podojev, Avni Fetahu, tregoi se deri te kjo situatë ka ardhur pas shkeputjes së kontratës në mënyrë të njanshme nga operatori furnizues. Arsyeja pse kanë mbetur këto shkolla pa lëndjekse është se operatori ekonomik që ka pas kontratë me komunën, njanshme ka shkëput kontratën dhe ne jemi detyruar të zhvillojmë procedurat e prokurimit, konform rregullave që janë në fuqi dhe së shpejti do të bëhet zgjedhja edhe me furnizim e pelet për këto 11 shkolla. Ai shtoi se procesi mësimor në të gjitha shkollat po mbahet i rregullt në përjashtim të njerëz shkollë e cila ka reduktuar orarin për shkak të ftohtit, teksa tha se brenda 3 deri në 4 ditësh pritet të bëhet furnizimi me lënd djegëse. Vazhdojmë me informacionet të tjera. Sot janë bërë 22 vjet nga vrasja e veprimtarit të njohur të LDK-s dhe njërit të ndërbashkëpunëtorët më të afërt të ish-presidentit Rugova, Gjemail Mustafa. Familjarët e drejtues të LDK-s bën omazhe pranvarit të tij, derisa kërkuan drejtësi për këtë krim, i cili nuk u zbat tash 22 vjet. Ishte 23 nëntori vitit 2000, kur njërin dër bashkëpuntoret më të afer të presidentit Ibrahim Rugova, Gjemail Mustafa, u qëllua për vdekje të kësa pohynte në banesën e ti në Prishtin. Sot, kur jam bërë 22 vjet nga kjo vrasje, familia, por edhe bashkëpuntoret e ti, vazhdojnë të kërkojnë drejtësin, e cila për gjithë këto vite nuk u zbardh. Në përvjetorin e vrasjes e aktivistit e njohur politik të LDK-s, u vendosën kurora lulësh dhe u bën homazhe pranvarit e tij në fshatin Glamnik të Podujevës. Kreu i LDK-s, Lumir Avdijiku, tha se vdekja e tij mbetet ndër plagët më të rënda të shoqërisë kosovare të pas luftës. Lidha Demokratike e Kosovës mburrët me veprimtarinë e këtij patrioti të madh, bashkëpunëtorit të presidentit Rugova, bars i proceseve të mëdha dhe ikon e lëvizjes sonë. Ndërsa, i biri i Gjemail Mustafës, Besiani, tha se po zbardhur vrasjet e pas luftës nuk ka drejtësi në vend. Për familjen tonë, vrasja e babait, vllaut, djalit tonë, është një humbje e madhe si për çdo familje që ka përjetu një gjë të tillë. Pa u zbardhur këto raste, këto vrasje të pas luftës, nuk mund të ketë as drejtësi në Republikën e Kosovës. Indjeri Gjemail Mustafa, deri në ditën e vrasjes, ishte aktivist i pandalshëm i LDK-s dhe cilësohej si një ndër personat më të afërt të presidentit Rugova, ku shërbeu si këshilltar i lartë politik i tij dhe ZDN-s i LDK-s. Flasim tani për vërshimet e fundit në Kosovë, veçmas në rajonin e Dukagjinit, ku konsiderohet se u shkaktuan dëme të konsiderueshme në ekonomitë familjare. Derisa situata me rreshtit është qetësuar, Komuna e Pes ka themeluar Komisionin për vlerësimin e dëmeve të shkaktuara. Këto pamje pasqyrojnë gjendjen e natës së kaluar në qendër të qytetit të Pejës dhe në lagjen Fidanishte pas rreshjeve të pandërprerjeve të shiut gjatë 48 orëve të fundit. Në qendër të qytetit, kanali Çokolica kishte dalë nga shtrati duke veshuar rrudhët dhe oborët e shtëpive. Ndërsa pasojat e këtyre veshimeve, mes shumë familjeve i përjetuan edhe familja katërantashe Shabani, vetëm pak metra nga qendra e qytetit. Qendja ka qenë shumë e vështirë në atë moment kur ka marrë nxjerr fëmin, ka qenë diku ndarësia ujit rrës 60-70 cm pëzoj. Shpinë ti me këtu vërshaj krejt, e morë që i ka dëmtu gjitha mobilit. Edhe hapin e parë që i këmë bënë, kërë i këmë largu thmin, ka qenë kjo lokali këtu ofër. Dhe i sa ka ardhe motra me burin e vetë, dhe i kanë marë i kanë dërgu tek shtëpia tyre, në Dardani. Valdet Pajaziti që ka shtëpinë fare pranë, thotë se fajtor janë edhe vetë qytetarët të cilit mëndërtimet ilegale për gjatë kanalit po ndikojnë në bllokimin e Çokolicës sa herë që ka të rreshur atmosferike. Jeshku kanë mbaru ura mbi jasë,
ndërti kanë thy zidin që u konë për para edhe që kjo është pasoja, sidomos këtë këshin e ka shkatru krejt, një metrë ka posin në mranda. Edhe në lagjen fidanishte, mbrëm gjendja nuk ishte as pak e mirë, shumë banor larguan familjet nga shtëpit e tyre. 84 vjetë, i bona që si kem jeti si kur promë qashtumë, ma ka ditë s'kum po. Po, më omë ka qenë këtu, ka qenë liqenë. Për ndryshe, sot në pej, gjendja është qetësuar ndjeshëm, thonë zyrtarët e komunës, të cilët tashmë e kanë formuar edhe komisionin për vlerësimin e dëmeve të shkaktuara. Është qetësuar gjendja, me disa përjashtime të ashtë do probleme që i kalon një 2-3 rrugica në pakshen që i ka prishë, kemi këtë një pjesë të shtetitorës të mbardhit. Edhe është formu komisioni që ka më dalë me vlerësu dëmet që ka shkaktuar në shtëpia ose biznes. Pas vëshimeve të fundit, dëmet të konsiderueshme janë evidentuar edhe në komuna tjera në rrafshin e Dugagjinit. Përmbylljes një njoftim. Për 6 javë do të mbyllet një nga rrugët kryesore të Prishtinës. Komuna e Prishtinës ka njoftuar se do të filloj përgatitjet për dekorimin e qytetit. Andaj, rruga George Bush, duke filluar nga udhkryqi Bill Clinton, deri në udhkryqin e rrugës Garibaldi, do të jetë mbyllur nga data 26 nëntor deri më 8 janar 2023. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion lajmësh. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Mirëmbrëmje.